Gazeta një njohur spanjolle El País ka rrisur në vëmendje një artikull në lidhje me çështjen e ekstradimit të Amant Josifit nga Dubai në Spanjë, i cili ishte në kërkim nga autoritetet spanjolle për mashtrim me call center. Në një shkrim të gazetarës Rebeka Karanko, thuhet se një prokuror, një gjyqtar dhe një ekip policie janë duke luftuar për gati 6 vite për të çmontuar atë që ata e konsiderojnë si një rrjet global për mashtrimin e mirë a personave me investime të rreme financiare. Objektivi thuet në shkrim është arritja ekstradimit Amant Josifit, 35 vjeq, biznesmen e njohur shqiptar, ishkështiltar në Ministrinë e Mbrojtjes, tashmë banues në Dubai. Si pas ordre të ekstradimit, hetuese e akuzojnë ato se ka luajtur një rolu dhe heqës në një organizat kriminale në dërë që me përdorimin e inqinjeri sociale, përfiton nga kryeria sistematike e mashtrimeve shumë të sofistikuara, thuet në shkrimin e El Pais. Josifi gëzon një mbështetje politike dhe sociale në vendin e ti, i cili e përjetoj si tërmet operacionin e arestimit të ti një vit më parë, si dhe arestimin e ti zdurtar të më parë shumë më 4 shtator në Dubai, nga i cili u lirua në pritje të kërkesës për ekstradim në Spanjë, thot e lpais. Hetime që përfshin një sifi një nga më të rëndësishme të kryer në Spanjë dhe Evropë, ku përfshin edhe vendet të tjera si Gjermania, Finlanda apo Suedia. Policia vlerëson se ka më shumë se 235.000 viktima të një organizate që fiton 400 euro në minut dhe 50 milion qdo tre mujor dhe që ndryshon emrat, domenet dhe vendet sa herë që përpi që dikusht të Vetëm në Spanja ta kanë zbuluar rreth 17.000 viktima të mundshme. Vetëm në qytetin e Laseu Durgel janë identifikuar 27 .000 .000 raste me një mashtrim për më shumë se 3.3 milion dhe 500 ankesat të tjera në gjithë teritorin thuhet në shkrim. Në këtë kuadër, hetuesit pohojnë sa Amant Josifi ka rolin kryesor dhe për këtë arsye, gjyshtari kërkon ekstradimin e ti në Spanjë. Nga anë atjetër, biznesmeni për të ndonë se ka marrë me qëra vetëm qendrat e thirjeve dhe distancohet nga gjdo aktivitet kriminal.